Mirela, çfarë duhet bëjë opozita tani pas kësaj proteste? Pra të vazhdoj me këtë rrugën e protestave, të vazhdueshme, apo duhet mendoj për qeverisjen, si të organizohet, si të shuaj konfliktet e brëndshme? Tani kjo, në qoftë se vazhdon kështu, është si ajo loja që e ke bërë nivelin e parë dhe nuk shkon te i dyti se ke qenë vazhdosh me të parin. Ke frikë të shkosh po të rrugësh, absolutisht. Unë nuk besoj, sepse opozita ka personalitete dhe ka forca brenda vetes. Ka njerëz që kanë bërë dhe opozit, kanë 10 vjet, 12 vjet opozit, por kanë qenë dhe pushtet, din të organizojnë, din njojnë strukturën, njojnë bazën, njojnë pushtetin, njojnë të drejtojnë. Kështu që nuk mund të tkuret në një, ajde bëjmë një protest, këta njerëzit që i kemi të sigur t'i kemi edhe të bëjmë sikur ne bëjmë protestën edhe të dalim tani, ajde shumë mirë dolën, bravo na qoftë. Nuk është kjo. Dhe nuk ka qenë, të pak të Berisha asnjëherë nuk e ka pasur këtë vetë kënaqësinë e fitoreve, edhe në momentet e fitoreve të mëdha, nuk ka shpërndar të njerëzit rezatimin që jemi më të mirët, jo. Kështu që opozita nuk e ka dhe eksponente e saj nuk e kanë këtë. Në qofë se do dalin elementin e tyre, unë nuk e di se çfarë mund të bëjnë, sepse nuk di të them tani një formulë, por këtë gjën që kanë bërë deri tani nuk do ta bëjnë më. Në qoftë se do dalin elementin e tyre, figurat e vërteta potente të opozitës shqiptare të PD-s, nuk do bëjnë më këtë që bën deri sot. Deri sot u pranua, u mor vula. Do duhet bëjnë një program elektoral për para. Duhet të jenë vërtet me njerëzit. Duhet dalin me një ekip qeverisë. E para njëherë duhet shëmbin nidhujt. E para njëherë unë kam thënë këtu dhe ka qenë Saljani dhe të gjithë këtu dhe unë kam thënë duhet shëmbin nidhujt. Dhe idhull nuk është vetëm Berisha, se të gjithë kujtojnë Berisha, nuk është idhull Berisha, janë dhe ca që rinë bas Berishës, që çuditërisht janë aty gjithmonë, të tjere të larguan, për janë ca që rinë gjithmonë aty edhe të shëmbi mi idhull tonë dhe vetë ata. Të parë duhet jenë ata njërë, e para. Dhe kërkojnë tjenë posërish ata. Po. Po të njëtë. E dyta duhet flasin shumë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të zgjojnë nervin e qytetarëve që për fat keq ka rënë një apati, sepse nuk besojnë më, është një krizë e thellë besimi. Te klasa politike në tërsi. Te klasa politike në tërsi dhe te njerëz që i kanë provuar, i kanë parë gjatë në opozit, i kanë parë gjatë në pushtet, i kanë parë gjatë në tratativa me qeverinë, në luftë kundër qeverisë, etjerë, etjerë, të përfshirë në afera, jo në afera, të e në zë, të e në bizë, kur vjen puna, ka edhe ca raporte të caktuara që mund t'i edhe raporte interesi me njerëz të mazhorancës, pra duhet t'jenë të qartë, të ndajnë shapin nga sheqeri, kush është për spak, kush është i korruptuar, kush është për luftën që duhet bëj kjo opozit, sepse është një opozit në vitin e 10 të saj. Çfarë presin këta tani? Këta presin ose oto kur ta mamë, që tjetë ose oto kur duhet t'jenë të vërtet me njerëzit, ka që asgjëm tepër. Të vërtet, këta jemi, ka që kapacitet kemi, në dashna besoni, por dojemi bashk, ose mosa besoni, të kaloj krizë në madhe të besimit që sidomos u teksua dhe u shkërmoj që fare gjatë kohës bashës. Edhe pastaj, e mori për sëri Zoti Berisha, e ngriti me foltore në tjere tjere, por gjithse si vakumi u kryua. U kryua. Manjan? Unë vazhdoj të mendoj që Shqipëria ka nevoj për një të djatë reale. Sot, ka nevoj të qeveris, jo bë opozit, që së diskutohet, për të qeveris një djatë reale. Dhe kthej në terma real, ekonomin e lirë të tregut, lirin e njëzë për të poseduar, për pas pronën dhe drejtet e tyre me dignitet, dhe nuk funksionon kjo punë, ndalë migracionin edhe ktheoni, nuk ku si ku të kthejen, që fëse i merë pronën shteti, ku të shkojnë. Dhe kërëm sistemin e garancive pra, që të ndërtoj familje, Shqipëria, ka qenë, do jetë dhe është dhe do jetë familja. Kaq, në qoftë se ne ikim në familja, ka marrë punë. Pra unë jam për të dia. Por mbi të gjitha, sugjerimi im ka qenë dhe mbetet për Partinë Demokratike, për opozitën të rësi, njohjen e Shqipërisë dhe njohjen e shqiptarëve. Ato fokus grupet, ato pra duhen njohë më çfarë problemi ka realisht Shqipëria. Se nuk na rezulton, më thonë vërtetën, në asnjë sondazh, u bë vite kështu, që krimi është problem, që korupcioni është problem, që droga është problem. Këtë që po e themu, nuk po e themu në thonë sondajet, dhe thotë populli shqiptarë. Nuk i plasë fare shqiptarët, sëtë që për punë më adhe kanë e lekë hecën për para. Asë për lekë të drogës, nuk i plasë fare. Në më mund t'jenë, po themi 2-3% e popullsisë që reagojë. Këmur nuk ka poflet nga Asilia Partisë Demokratike, regjia më në fornë nëse. Muli të një dë bëja të rezumen. Ja, duhet shkojmë me flamurin.